Shqetësimet e fundit të ndërkombëtarëve mbi integrimin e Shqipërisë, por edhe gjendja aktuale e diplomacisë vendase, ishin në fokus të fjalës së Bamir Topit gjatë diskutimit mbi programin e FRD-s lidhur me integrimin. Sipas Topit, diplomacia shqiptare shkretësisht e politizuar dhe shteti i ka jashtë kontrollit përfaqësitë e tij, duke u referuar skandalit me ambasadën tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një diplomaci që ka nevojë të ndërhyet pikërisht për ta depolitizuar. Rastet janë pafund. Unë dëshiroj që të kthehet në një rrugë të mbarë. Sigurisht më ngon kurajo për të diskutuar, për të debatuar, për të ngritur probleme dhe duhet vi pastaj një z nga Washingtoni për të thënë që ambasada më e rëndësishme do thojë tek partneri më i rëndësishëm nuk funksionon. Kreu i Frymës Re Demokratike shtoi gjithashtu se kjo parti ka në programin e saj edhe krijimin e një ministrie të emigracionit. Sipas Topit, Departamenti i Diasporës në Ministrinë e Jashtme ka dështuar dhe se resurset e shqiptarëve që shkollohen jashtë vendit nuk shfrytëzohen.